Përpara disa ditësh, Aldo Marku, ish banor i Big Brother VIP 4 i shprehu Danjës ndjenjat, por kjo e fundit e mori me tepër humor duke mos e besuar. Mbrëmjen e djeshme Aldo doli nga shtëpia më e famshme në Shqipëri pas një nominimi, ndërsa në skenën e spektaklit shprehu se Danja ishte mikesha e tij. Ndjehem shumë me fat që kam njohur një shoqe si Danja, djertën e respektoj shumë, tha ai. Madje kur u pyet se kush dëshironte që ta fitonte këtë edicion të Big Brother VIP, ai tha emrat e dy banorëve të cilat i çmonte më së shumti. Sot Aldo ishte i ftuar në fan club, ku tha se shpreha e pëlqimit ndaj Danjës nuk ishte e vërtetë, por një mënyrë për ta testuar. E bëra për ta parë si do sillet ajo me mua, por ajo nuk më mbajti ndonjë distancë. Fillova të ndihesha keq sepse nuk doja ta nxirrja keq atë, u shpreh Aldo.